Me dhjetra politikan nga Evropa dhe Shtete Bashkuara kërkojnë nga Bruxelli dhe Washingtoni të ndryshohet qasja në raport me Kosovën e Serbinë. Kërkesa është bërë përmes një letre drejtuar sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken, shefit të diplomacisë së BE Joseph Borrell dhe sekretarit të jashtëm britanik James Cleverly, dhe është nënshkruar nga 10 kryetar të komiteteve për punë të jashtme dhe 56 deputetë. Në letrën e cila u bë publike nga deputetja britanike Alicia Kearns, thuhet se pas tensioneve të fundit në veri të Kosovës, duhet balancë dhe proporcionalitet në bashkëveprimin me Kosovën dhe Serbinë. Kosova është përballur me pasoja të mëdha pas përpjekjeve të kryetarve që të hyjnë në zyrat e tyre në veri të Kosovës. Kosova duhet të koordinohet me KFOR-in në të ardhmen për të parandaluar përshkallëzimet, por mungesa e presionit ndaj Serbisë pas ndalimit arbitrar të tre policëve të Kosovës dhe dështimi për të mbajtur përgjegjës ata që kryen sulme ndaj KFOR-it, vënë në pa mungesën e barazisë në adresimin e tensioneve. Në letë theksohet se Perëndimi nuk duhet të miratojë politika që anojnë nga Beogradi. Qasja aktuale nuk po funksionon. Ne kërkojmë nga komunitetin ndërkombëtar që të mësoj nga e kaluara dhe të sigurohemi që ne nuk do të miratojmë politika për Ballkanin që anojnë nga Beogradi. Ne po ashtu, u kërkojmë që të shqyrtoni mundësinë e miratimit të një politike të diplomacisë parandaluese për të shmangur përshkallëzimin e mëtejshëm të situatës së sigurisë dhe asaj politike në veri të Kosovës, me balancë dhe proporcionalitet në çdo deklaratë dhe çdo ndëshkim apo sankcion që ndërmerret, dhe ata të cilët respektojnë sundimin e ligjit dhe demokracinë të mos ndëshkohen. Për shkak të mos përmbushjes së kërkesave kryesore të faktorit ndërkombëtar për ruljen e tensioneve në veri, BE-ja ka vendosur masa ndëshkuese ndaj Kosovës.